dy bëni si muerët. Si muerët po them se është darkë tani. Ne dhe u kthim nga puna, hëngrëm drek edhe tani thash të bëj të mbushura për nesër. Ja, ku e kam përgatitur, kam hedhë orisë, salcë, kungull, kjo është djozmo, si quhet djozmo në shqip tani, në ne gjik, nuk e di si quhet, piper të kuqë, qepë, preshë, edhe ka një aromë, onëne. Edhe specat, i kam nga kopshti, i kam vënë të ngrirjes, mua më pëlqen të mbush këta piperjes florinis, edhe, shiko, i kam kisha në të ngrirje, sa të mbush 2, 4, 5. Se na pëlqen ta hedhim dhe orizin kështu, mos ta mbushim të gjitha në spec, mos ta mbushim të gjithë në spec. Mjaft janë 5. Edhe tani, do t'i mbushim, nuk mora një lugë të vogël. Se kam lugën e drumit, dale me këtë? Me këtë bën. Se, sa të vi unë vërdalë, baroj videoja, muftua gjëlla, se merë mami, merë nina, janë në grup ato po flasin edhe ku je moj më thonë. Ku je po kemi dhe punë. Ja kështu i mbusha, edhe do t'i vë kështu në sti gastra të tapsisho. Do t'i pje këtu në këtë gastra po u them. Mbaroj dhe ajo tharsja e robave. Ska gjithse vete e hekë buri, atë e tjerë buri. Zakonisht gatuan buri, por me kënë se nesër ka dhe për shërbime dhe duhet i kënë 6 në mëngjesit. Nuk ka se kështë gatuaj dhe që kështu duhet të gatuaj unë të kemi gjellë për drekun dhe djallë, pa buri do jetë në punë, do haja tje... Këtu i vë këto unë. Nuk del kjo, do dalë ku do vej. I mbusha tani specat, po flet edhe buri dhe djallë, nuk lëre hatër. Edhe orizin tani tjetër nga përketa hetën kështu. U përbëllova. Duket edhe buri. Gjoro ka në sto video, dhe birasje. Ska gjithër, në thot. Kështu do t'a hapën tani mirë, dhe do t'i hetë edhe ujë për sipër. Edhe do t'a pjek. Kapakun nuk do t'ja bë tani gasfë, se nuk duan shumë të tani të bëhen. Orizi po thuaj se është gati. Do t'jetë edhe pak vaj për mbi të. Nuk mura që kuj të ngrohet. Do zje e tani me një herë. Edhe kështu, që thoni. Mu të gjemë së të. Kishte mbaruar kjo vaj dhe mora ta se s'kishte, po ishte plot edhe dhe ishte derdha. Do t'jetë edhe pak vaj për sipër këtyre specave. Po thuaj se janë gati, zjeu dhe ujë, mori valë.